Personat e vaksinuar plotësisht mund të përshëndeten me maskat dhe të vazhdojnë me aktivitetet e jetësore normalisht. Ata nuk duhet të mbajnë distancë dhe mjete mbrojtëse, as në ambientet të hapura e as të mbyllura. Këtë vendime ka sjellë drejtori i qendrave për kontroll dhe parandalimin e sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rochelle Walensky. Mirë po, një lehtësim i tillë nuk vlen edhe për qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Ndonse rreth 30.000 persona janë vaksinuar me nga dy doza anti-Covid, maska duhet të vazhdojnë t'i mbajnë. Ministri i Shëndetësisë Vinko Filipçe është i qëndrimit se është herët për një hap të këtill dhe ai vlerëson se maska duhet të na shoqërojnë deri në një afat të pacaktuar. Është realisht të gjejmë edhe shumë ukrainë në vistina i vo parkovit e не се придржува до таа мерка. Лично сметам дека е рано, се уште. Сепак е потребен поголем опфат со вакцинација, меѓутоа во исто време треба мерката и да има логика, топло време и така натаму. Така да ќе разговараме следната недела за ова прашање. Филипче нјофтои се ТХН мблидет Комисиони për Сëмундје Инфективе për të diskutuar në lidhje me masat preventive për COVID-19. Mes tjerash, ekspertët do të shqyrtojnë kërkesën e hotelierëve që të zmadhohet kapaciteti i mysafirëve në tavolina dhe të ketë muzik live. Има логика барањата, меѓутоа во исто време сме ние во период во кој што веќе поминуваат неколку недели од попуштањето на мерките. За сега нема буквално никаква најава дека има влошување на епидемиолошката ситуација заради тоа попуштање од пред неколку недели. Во секој случај ќе анализираме епидемиолошката ситуација заклучно со понеделник, тоа се тие двонеделни пресеци и споредбата секоја консекутивна недела, па ќе носиме одлука. Сега за сега сметам дека овие мерки сега како што се на сила треба да останат уште најмалку една недела. Ndryshe, deri tani janë vaksinuar rreth 150.000 qytetarë, sot do të mbrin 40.000 vaksina të AstraZeneca-s përmes mekanizmit COVAX, ndërsa nesër 100.000 doza të Sinopharm donacion nga armata kineze. Masat e reja që qeveria e Maqedonisë së Veriut i miratoi të martën do të vlejnë deri më 18 maj.